Parlamenti Turk ka miratuar një ligj shumë të diskutuar që do t'i lejojë qeverisë së Ankaras të ketë më shumë kontroll mbi mediat sociale. Gjigantët si Facebook, Twitter dhe YouTube tani e tutje do të duhet të kenë një kontakt lokal I cili do të mbikëqyrë përmbajtjen e tyre dhe do të vendosë nëse do t'i heqë ato sipas rregullave në fuqi në Turqi. Ligji I ri u propozua nga partia AKP e presidentit Recep Tayyip Erdogan dhe aleatët e tij, nacionalisti MHP, të cilët kanë shumicën në parlamentin turk. Në lidhje me këtë, ka reaguar edhe Amnesty International, e cila e ka cilësuar ligjin e ri antisocial. Sipas saj, ligji turk për mediat sociale do të forcojë pozitat e qeverisë për të censuruar, përmbajtjen dhe për të ndjekur penalisht përdoruesit e internetit. Kjo është një shkelje e qartë së drejtës së lirisë së shprehjes në internet, tha Andrew Gardner, një studiues I OJQ-ve në Turqi. Sipas Amnesty International, ky është sulmi më I fundit ndaj lirisë së shprehjes në Turqi, ndërkohë shumë gazetar po kalojnë vitet e tëra pas hekurave për lajmet e tyre kritike ndaj Ankaras zyrtare. Përdoruesit e medieve sociale tani duhet të vetë censurohen nga frika e ofendimit të autoriteteve, gjë e cila shkel të drejtat e njerëzit dhe standardet ndërkombëtare. Human Rights Watch gjithashtu ka ngritur alarmin edhe për rregulloren e re. Mediat sociale nënvizon OJQ është vendimtare për shumë njerëz që I përdorin ato për të informuar. Ky ligj hap dyert e një periudhe të errët të censurimit në internet.